Për të 17-ën herë në Kuvendin e Kosovës, edhe sot ka dështuar konstituimi i përbërjes parlamentare të dalë nga zgjedhjet e mbajtura më 9 shkurt. Në fillim të seancës, kryesuesi Avni Dehari nga Lëvizja Vetëvendosje kërkoi konsultime përfaqësues të partive politike. Kjo bëri që disa deputetë ngrihen dhe të afrohen tek ulësia e kryeparlamentarit. Në fund të seancës, kryesuesi i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, tha se kërkesa e Lëvizjes Vetëvendosje ishte që vazhdimet e seancave të mos bëheshin çdo 48 orë, ashtu siç e kërkon rregulloria e Kuvendit, por një herë në javë. Por pasi u konstatua se në seancë janë të pranishëm 99 nga gjithsej 120 deputet, seanca ndoqi të njëjtin skenar si ato parapraket. Dehari kërkoi nga partitë politike të propozojnë nga një përfaqësues për mbarvajtjen e votimit të fshehtë për të zgjedhur kryeparlamentarin e ri. Sërish PDK, Lidhja Demokratike e Kosovës, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Lista Serbe refuzuan ta propozonin një përfaqësues. Kjo bëri që Dehari të ndërpres seancën, e cila u tha se do të vazhdojë më 19 maj në orën 10:30, që nga betimi i deputetëve më 19 prill, seanca ka ngecur pikërisht në pikën për zgjedhjen e kryeparlamentarit të ri.